Alo, Përshëndetje. Ha me Denisa. Përshëndetje, si je? A je Je mirë? mirë. Mirë jam. Si e ke mame, si e ke babi? Mirë, mirë. Kam. Nga jeti? Nga Tirana. O të rujtë Sa vjeç zoti. je? U jam 19 vjeç. Bravo. E në i shumë. qinë u bë. E shkon të në shkollë? përnitet. Po qa shkollë me shkollë? Jo, Gjimnaz. ka si jo të vitit jam. Je vit dytë. Pap, Po me suksese. A ke motrë ose Faleminderit. vlla? vesh një vlla. Më të madh apo më të Duket se vogël? që ke pi dibre. Vogël e kam. Nga jeti, që ke pi dibre më origjinë. Po, më dhe që jam ka tipa. Qa vendi je Qa nga vendi? Dibra? Qa fshati? Peshkopi, kisha vetë. Pe kisha Kishave, vec. e pe katoni ma, pe kisha veci, Ah, pe shkopi. katon. Adë ma. Unë jam pi dasheshti. Po di si. E ti sa njoftoj. E, unë thëm të rritë, unë thëm të rritë dhe thëm kështu, u vështoj tu, u vështoj tu, këtë E këtë nuk të do nuk e tu. fort. E nuk do fort, kam gjatë. Thotë, prit ta ndjek. Veshtoj du, thot. Po mua më da? Ja! Ha, bravo, bravo, bravo. Bravo. E nuk, Të qenë brash ato Pse mi së më da më? mos qeshti nga halli. Tu, ti je shumë i keshe. Ti je Bravo, shumë i bravo, keshe. bravo. Ha, ha. Pse jam shumë e keqe? O si shtrit jo. Ti je O, shtriq. Ti si shtriq. e tipe. Ha, ja, ja kush thot vërtetën. Ja kush thot vërtetën. Ja, O Denisa. ëngjëll është ajo. O Denis, më dëgjoj pak. Kur takojmë nga afër ke për ta ndryshuar Po, mendimin. dhe masa e ka ndryshuar të tjerët. Do Po, thush po, që- po, po, u Ku je Denise do vi U sa herë takoj? tako me bu, u sa herë tako me burrin sa me toj. Te stelhish. Kur më i taku me burrin tim se Je, gënjen? thot, mama i takon me Ishë të tathi Mama i jashta. takon me burrin tonë se me daj, thot. Ah. E, ku jeton o Denise do vi unë takoj? Je ti Tiranë. Jam Po në Tiranë, po Tiranë, qa veni, ka qa ka veni? Liqen, ke liqeni. Ke liqeni pas Kuqanit? Po, Po nuk kam marrë me taku, këto ditë nuk vi, jam shumë i zonë, po se ardha me taku, të thyt më bosh, do vi të takoj të pimi A kafe. të vi dhe unë o Denis as më do mu hiq. ja, ti ja, S'duhesh te, qysh duhesh te? te jo. Qysh duhesh te, si me Te ma kanë si di, kush oj, e na ime. oj, Ha? Te si kush e na ime. unë që Po pse? kam... Hajde e na junte. Ki ka doli kushëri jot? Pa le që ku muna, Kush e ni ime është e ki. që S'ki unë, jo? po. A di sa i kish o ky si se njeft? Jo, jo. Po, jo, Do ti je vi, ma i do mbajmë, do kishe. pim A kafe, jo, ma ma. E në po se ardha jemi poshtër. Më shëri mikrofon si janë të bërtit ato të shtëpisë, më duket. Jo, po lere hapja e mikrofonin se Ja, shaka po si bëj. tha, ja, s'du hiq ty. Ua, më bërin për Shumë jemi drejtën thotë, se e thotë zemra. Marr topit, mos ky tu fal keq për mu nga marinat e njerëzit. Kalamajt e vegjël. tha. Ora të thonë të vërtetën, Po, thonë ana- se gjetën. Që për vete. U vdiqa për vetë. Si ma ka thonë trosh, jo, tha s'du hiq, ja, hiq. O ju lutë, bëj hapja një mizoni Denisës. Po prit se mos e kam. Pa hapja se nuk ta ngel atë me Denisën, o. Po knaqë. E bylla vetë. Se mi Mos e mbyll, o Denis, mos e mbyll. Mos e mbyll. Gjëllë këto ti. Po, të vi. Ha, Jalla me Denis ta shkoj. ti, shishi si hiku, hike, Hiku, si shtrik mi Denis, e që A, si ka çka ke shtrit? si qeka keqe. Pa, Si qeka ke, ma kanë zi jetën, 25 vjet me këtë, mu këtu ma ka po. e ti, e, pesha të, a qonë, a qonë, tha mami jem, tha mami jem, sa, tha mami jem, tha mami jem, sa kutela, jo, mos e fet, tha, ajo është shtrit. Tash, Hajde, mami, a, Ani mami ashtu ka thonë. Ani mami ashtu ka thonë. S'pas me fajti s'pas kam mësu mami. Aha. Po, mami ka mësu. Mami, mami e pas ka fajt. Do shkëndajmë pak për mamin. I ma zallata ta ke mami, dhe mami s'ndash ka mu. Trujt zoti o Denis, je shumë e mirë. A na ke pa atje në mal në bjeshk? Kom pa kështu foto, tite, Po, foto, video. pritjesh. E. Shive, kjo është goca shtrigës. Mashallah. Jo, goca jote ajo. Po, cuca ime. Po goca jote. Kush? I gocë. Denisa. A nisën të më je e keq, je si shtrik. A me fali? Si je mirë. Shumë mirë ke oj, mos e thani me gjithë me vërtet beson e pastaj. Ore si je? Mirë, ato? si je ti? Si jam unë le të Mirë. Mami im është shumë e mirë, nuk e di pse mendon ashtu. I pas e thon mami vet. Oh. I, i, Babi thonë a, si mirë. është, është kështu. Nuk e... Babi jote është ma mirë. Ah, po mirë. Mami jote është shumë e keqe. Po pse? Jo, një sekondë, Nuk e pse? do. Nuk e do. Nuk e do. Po pse, pse? Po pse? Është e keqe, është riq. Shtrik. Shtrik. Shtrik, po e kuptoj Po që pse? thotë shtrik. Po mi bë shtrigat, po e di çfarë bëj shtrigat? Dalin natën me sot Qa çfarë? bën mami që është shtrik? E, Si është riqe, shtriqe është kështu si Bën magji. maçi. Bravo. Po mami im s'ka bën erë magji, mami im falet. Jo falë babi jot, unë aton të ma shumë. Babi nuk falet, falet mami. Po ore mund do, çka keni ju? Keni nat, jeni Po xheloza. shumë mirë që e do Po mund se babi. mund të keq, më mi thotë të do ty më shumë dhe ai gun tënde s'të do hiç. Po dhe dhe Po është shtrik. si ashtu tha. Po shtrik më Po. tha. Shtrik i tha shumë. Po mami Jo. jot pse të thotë që mami im është e keqe? E, e, e një mami më ka tipa në dhe të është shtriq kjo, thash, thash e shtriqi jo të kret. I më ajo. Po me që jenë kreta në mami që ka shtriq. Mami më bo. Bën shaka mami, bën shaka. Nuk është shtrik, bën shaka. Jo, me s'bë shaka hiç. Më ka sham, ka thonë një mi llafe. Po imi ashtu mendon. Me shaka moj, jo me një me. Bën shaka, ha, nuk bën shaka ato. Me shaka moj. A më rënë për një prindin e ti, bravo të qoftë. O, zot sa kam qesh. E trujt zoti Denis, trujt zoti. Zoti u dhash forcë ta ka. Je shumë mirë Denis, përshëndes. Dy fisha me. Kismet se jam çik i zor këto kohë, do vi do vi të takoj. Për zot, do marr dhe do marr dhe Mirën dhe edhe Jo, jo, prit Jonën. ta pyes, a të vi unë me takumi ajo? Pa. E, shef, bëjnë Më bëri kërko, shaka. më kërko falje Po tash. bëni shaka, jo, mos kërko falje fare, Më fare. kërko falje se Fal. të ka shtrik. Fal. Më fal, më fal. Ha. Trujt zotit, përshëndes. Ciao. Përshëndes Denis. Fala bëj mami, do mirë. Fala pash. O, sa kam qesh, o zot. Heq na e punoj, kjo më rreni mirë mos atë. Kjo ta tepi. O ma. O, nena, si më rreni mirë, unë u tre, më thash, ua, që kemë shtrik. A bën një fish.